Mirëmbrëma, mirëmbrëma dashurmiq. Themi në Bestollaku Live, sonte do flasim për fletën e votimit. Është bërë zyrtare fleta e votimit, të ftuar kam tre figura. Kam zotin Lari, zotin Bashi dhe për herë të parë kam zotin Lym Kurrizi. Mirëmbrëma zotrim, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Cili është mendimi juaj? Fjala juaj zoti Lymi. Po çfarë fjala, më kam frikë se po them ai gjë pa të kletën e kush rri nesër kërko falje pas zotit. Po, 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 po. Unë jam tipi thjesht, valla, unë di me fal drejt, nuk di me fal shtrajmë ato. Shumë, shumë. Po sa më rdi Lymi, ne thjesht flasim shtrajë. E gjatë kave, mos më marr personale gjonat se atë mod me qazimin se bona mirë. I lomi në atë kushë sot. O, më fal, më fal, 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 se po kalim në mua betjet. O, Beso, ma ke ndezur për fletot e votimit apo të gjem krushin e këtyre. Po, vazhdo, vazhdo, fletot e votimit. Atere, nuk ka par historia e Shqipëris flet votimi më të qartë dhe më të pastër se kjo. Kaq! Bravo, bravo, bravo. Fletë e qartë ka përqen e në e pastër dhe me 25 prill. Se do abstenoj gjithë poplit, gjithë dhe shgaravizin atë. Bravo, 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 zoti Bashi, atër, zoti Bashi, zoti Bashi, atër, mendimi juaj. Si e do mendimi, vertikalisht apo horizontalisht? O, te, zoti Bashi, ta një përsej për këtë fletës votimit? Që e kam po fletë në votimit si fjallë kryshmër dhe bërë. O, a shu ju duke, zoti Bashi? Diagonal, thëmë. Diagonal, thëmë këtoj. Borri para, thët aji, groja mrapa. Por kërë vëtë që pojnë do? A tha që flejnë, fja, se kanë e që s'flejnë. O, zoti Lymi, për shlidhje ka kjo, më zoti Lymi? Lymi, jo, mua përre të më rrëmë. Nuk kanë fajmë, nuk kanë fajmë, nuk kanë fajmë. Po më 25 prill të do me një përgjigjet. Edhe ti diagonalisht, edhe i tjetëri vertikalisht. Ti ka përta mua me 25 prill. Ti, qënë, ti, ti ka përta mua. O, zoti Lymi, kërë kamër me 25 prill, me 25 prill. Po më 25 prill, më zoti Bashi. Se ti që ka me 25 brind? Ja. Ja, se po talë është të një. He? Se bërë ka jashtë nga. Mërë me 25 brind janë zjetjet, mërë zoti Bashi. Qërë të zjetë? Zot, po të zjetë parlamenti, rri mërë zoti Bashi. Parlamenti? Po. Po në të rëjmet, më thashë më s'ka nëjë dasën tjetër e rama, më smardohet, pra nuk i ikin dasën të ljumë. Në gjo, ti ka për ti shku, se anë ke i dajeti nuk e bona. Po që i dajeti, mërë, o zoti Lymi, plonësin e Bashit edhe këmë kurazë. Po, ngrej, ngrej, ngrej. Një gjokë të dhe, e para e herë, e para, kjo që atë gjenë, nuk që atë besë. Orë zëtë Lymi, e kam jemi në besë mërë zëtë Lymi. O, për gjenë të njësë. E dytha, kur të përmenë shkurrizin, lajë gojën, mërë atë shëpaj. A shu është, lajë kurrizin për parë se të përmenë shkurrizin. Më falë, më falë, oke, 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 zoti Bashi, zoti Bashi, tani saj përket fletës votimit, cili është mendimi juaj, tani, si është? Po qërë mendimi me pas, ma thuj ti... A ju duket e sakt fleta votimit në mënyra se si është bërë? Po mirë, ma thuj ti mu ku jam unë. A ku jeni ju aty, po kusë ti... Po nuk e gjejt do të pra, nuk gjejt do të unë me votu vetën time, jo më e që do vi nga mrapa dajtit me më votu mu. Po shtive kamo, ta the mu, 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 shumë bukur, shumë bukur. Fleta e votimit, numri 12 Partia Socialiste, kandidati 37 që jam unë. Po, po 36 kandidati janë mërë zoti Lari. Po dhe akord më reshtova një kua, dratë vetë, punë e madhe. Oke, oke. Këta janë gjithë kriminella. Këta të gjithë bashkëpunojnë me njën e tjetërin. Njënë e fajson, tjetëri shfajson. Njënë e akuzon, tjetëri procedon. Unë përveç këti miku të jenë këto, unë s'kam respekt për asni. Po ti qërë do në këta një? Po qërë të bëjmë rëdhjë? Qërë të bëjmë rëdhjë? Ma të vijmë e ty? Po me mu të vish? Me qëtë? Po ku të shkojmë bashkë? Talim parlamentin e su? Mërë zoti Lar, po që i ke dhënë, mërë zoti Bashi, që i ke dhënë? Që i dhënë, mërë? Ka pi vetë, se unë e kom lënë. E ke lënë ti? E ke dhënë? O Beso, ata mbyllë të mua bedhë, për fletë e votimi t'i bje shkurt fare. Atere. Ore, ka gjinë për të themë, e Beso. O, zoti Lymi, ta shise, kam besë, për tomë, zoti Lari, po. Për tomë, zoti Lari, po. Atere, këto fletë i kemi ideuar në vitin 503 para erëson. Kanë qënë në kratë të Klistenit, të dy e kemi duar, kemi zjedhë të dy demokracinë në Greqinë e lashtë, kaqë! O, qa i dhemë, zoti Lari, qa i dhemë, vë? Pashë mërdi, ka pi vetë, mërë. Po, si mërë ka pi vetë? Unë e kom lënë. E ke lënë, pra, ha? E lashtë. Po, ku e le, mërë? Pa, la dhe mërë. Gjepë, si për e... A, o, po, ma preta adoleshentës, ta shumë. A, po, që drija adoleshentë, po, ma adoleshentë, pa, ti le më radhën në adoleshentës me ta manë. Po, mire, a, o, ti, a, jo, o, të pinë gjithë, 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 o